Dhe pra të ndërruat dhe gjohë si jemi me radio në më të dëgjuar në vend dhe në rajon, Radio Amadeus, ishim me blokun muzikor, dëshira muzikore, dhe tani kemi në linje të drejt për drejt një dëgjuas tjetër, alo? Alo, mirë dita. Me kjo po flasim? Po flas në bisedën e me Rushdijën? O, me vjen mirë, juve sigurisht u thonë dhe Rushdë, dhe? Këpëten? Ashtu u thonë ata që kanë emri Rushdi. Te thi. Po, unë jam Rushda, edhe doshta, tha, din juve t'ju përshëndes dhe t'ju rej, shumë për emisionin një të shkëtyje fenomenal, numër një të port, si gjithë mund. Përsa qëresht, ti me pëlqen shumë zëtraote dhe emisioni juaj. Fandej, Rushdi, pra edhe neve jo përshëndesim juve dhe gjithë dhe gjusit të tjerë të Radios Amadeus. Dukeni shumë komunikativ, dukeni shumë i apur, dukeni shumë qunimar. Keni në një dëshirë muzikore? Po, këne dëshirën muzikore, e pas e daj, po fillimisht doshta të bëj një prenencim, njëftim, qysh me thonë në radion tuaj, një njëftim. Po, si urdroni, si urdroni, si urdroni. Doshta të bëj njëftimin dhe të them se unë një dit duke kaluar rrugës, i si që isha duke shkuar, nuk doshta të më shkojnë sytë, po ja që për dresh më shkuan sytë të një shok të kanalizuese kësi. Se që posh në atë shokt, më dhe që pesha i kulit. Më go, po një herë me ndova jë, thash më sënaj mocë e cëft, u afrëna e levizi, ja, kulita. Afrëna nga të kulita, e marë kulita në qili, qka me pozë të rao të 2500 euro, 5 kuqe, edhe pe hollakot një tjetër e nën, shi se që shikova vol një letë njëftim, emrin shkelqime kish posa i ndëruari. Dhe thasht të bëja din njëftime në radion tuaj, adin për... Dhe pra dhe njerë të dëgjuar, të ndëruar dëgjus të radios Amadeus, dhe njerë ju përshëndesim të gjithve dhe ju lajmërojmë se dhe ju njëftojmë se personi që ka umbur kuletën me emrin shkelqime ka njëftuar zotriu një fjalë, pra bëhet fjalë për Rushdil, njëri me zemër të apur, njëri me vullnet të madh, njëri që lusim Zotin që të ketë më shumë kështu njerë si kur Rushdil, që t'i kthej gjërat të umbura dhe ata gëzoj dhe njerë shpirti dhe zemrën e shkelqimit. Jo, i nderuar, unë e veç doshta thash ta përshëndes shkelqimin me këngën, o bilbil, gësh laran, se që ma theve, pran, që mi dhanë 2500 euro i gjeta dhe t'i them shumë falimderit. Ditën e mirë. Ha?